Sonte në emisionin Kape Ëndrën do të keni mundësi të ndiqni një intervistë ekskluzive me psikologun Visar Sadiku për të kuptuar më shumë sa i përket ndryshimeve që ndodhin në kohën e adoleshencës e ndjekim storjen e përgatitur. Atëherë të dashur miq, të ftuar në ditën e sotme kam psikologun Visar Sadiku, e që për mua është plotësisht nder dhe kënaqësi ta kem pjesë emisionit tim të ashtu quajtur ndryshe Kape Ëndrën. Është privilegj, ndër dhe knasi për mua të jemë sot mysafiri juaj. Tema që do të trajtojmë sot, besoj që është një temë mjaft e bukur në llojin e saj, do të flasim për ndryshimet që ndodhin në kohën e adoleshencës. Kohën e adoleshencës besoj që janë edhe teleshikuesit tan që na ndjekin edhe prindrit e tyre, kështu që do e trajtojmë këtë temë në të dy anët e medaljes, mund të themi. Natyrisht, adoleshenca është një periudhë tranzicioni, në të cilën ne kalojmë nga një person fëmijë, themi, në një individ të rritur, dhe si periudhë karakterizohet me dinamika të shumta të cilat e përcjellin këtë rrethon, themi kështu. Adoleshenca, ose gjatë adoleshencës, ne psojmë ndryshime shumë të mëdha. Si në aspektin fizik, të cilat janë ndryshime të prejshme, ashtu në aspektin psikologjik, të cilat janë ndryshime të cilat vren nga përvojat që i ndërtojmë ne me të tjerët dhe mënyra se si ne ndërveprojmë botën, mënyra se si e perceptojmë vetë vetën dhe mënyra se si i ndërtojmë prioritetet tona për të ardhmen. Çka është shumë e rëndësishme të përcjellim ose të kuptojmë që gjatë adoleshencës, ne e dimë që personaliteti ynë në fëmijëri të hershme i vendos bazën e tij. Mirë po, në adoleshenci vendos finesat, që do të thotë zhvillimi njeriut nuk përfundon në me këtë periud të përmirisë e hershme, dhe adoleshenca poshtu ka një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në këtë periud, ose në këtë aspekt të zhvillimit, dhe ne gjithmonë mundohemi që vëmendit e veçantë t'i referohemi jo vetëm përmirisë e hershme, mirë po dhe zhvillimit të primateve të personalitetit të cilat kanë të bëjë me adoleshencën. Pyetja ime lidhet me ato elementet kryesore që e bëjnë këtë ndryshim, kur vrehen ato saktësisht? Kur ne jemi nga mosha 12 vjeç, të më thonë është viti fundit që jemi të më thonë që akoma nuk jemi adoleshent, ne fillojmë dhe jemi më të gatshëm të ndërveprojmë me mjedisje në një formë më të avancuar. Kurse në rastin e kalimit në adoleshencë, ndodhen disa procese të tjera të cilat llogaritën që i për cilë një inteligencë normale, që do të thotë avancojt më tutje një fenomen që quhet efekti shkak pasoj. Njerëzit fillojnë të përdorin më tutje racionalizimin e tyre në mënyrë që të marrin vendime më të duhura. Në adoleshencën e hershme fillojnë edhe shkatësit organizative, të cilat kanë të bëjnë me planifikimin hapsinor, mënyrën e ndërveprimit, çastin të cilat ne e kemi ndaj ornamenteve, domethënë detyrimeve të cilat përcaktohen, marrja e fillimit të përgjegjësive, do të thotë fillon nga mosha 13 vjeç. Çuditërisht ndodhen këto mu në kohën kur ne fillojmë edhe në aspektin fizik të zhvillohemi, që do të thotë natyra si që është e përkryer i ka bërë këto atribute bashkë në mënyrë që të mos llogarihemi vetëm si fëmijë, mirë po të llogarihemi si individ të cilët gradualisht mund të zhvillohen më tutje për të dhënë më tepër komunitetit në të cilin jetojnë. Mandej, me avancimin e tyre më tutjeshëm, fillon të aplikohen edhe strategjitë të disiplinës pozitive, që do të thotë përveç se ne zhvillohemi si individ, rritemi, marrim pak më tepër përgjegjësi, tani ne mësojmë të strukturojmë ato dhe konkretisht shkatësitë tona në mënyrë që ne të kontribuojmë më mirë zhvillimit të vetvetes dhe ambientit në të cilin jetojmë. Gjatë adoleshencës, ne fillojmë dhe ato, me thonë, planifikimet tona bëhen më reale, shkëputemi më tepër nga bota imaginative që kemi pasur si që kemi qenë më të vegjël dhe eventualisht inkuadrohemi në një botë e cila ka pak më tepër përgjegjësi, në një botë në të cilën mund të shihemi si individ që mund të mbështeten tek ata dhe gradualisht këto shkatësi të cilat unë i përmenda, ato fillojnë dhe avancojnë me kalimin e viteve dhe përfundojnë në zhvillimin e tyre, ose s'ku mund jam thonë përfundojnë, mirë po për afrojnë zhvillimin e tyre tek vitet e fundit të adoleshencës, konkretisht arrin pikun e tyre tek mosha 19 vjeç, kur llogaritim se me 18 me llogaritim si të rritur, dhe me 19 vjeç tani ato si duket e kanë marrë një funksionim të plot. Tani, është e gabuar të mendohet që njeriu ose zhvillimi i njeriu përfundon në moshën 18, mirë po ne avancojmë gjatë gjithë jetës. Por pse thuhet kështu? Kështu thuhet sepse gjatë adoleshencës ne ndërtojmë përvojat tona më të rëndësishme. Dhe më tutje i zhvillojmë ato, që do të thotë i zhvillojmë, i fitojmë kapacitetet bazë
dhe më tutje për buajt jetësore në ndimojnë që të ato tjetë aplikueshme dhe i zhvillojmë akoma më tutje gjatë jetës. Gjithsesi, adoleshenca mbetet një periudhë tranzitore e jashtëzakonisht e rëndësishme, të cilën në asnjë rrethon ne nuk mund ta anashkalojmë. Për shkak se njeriu karakterizohet me një grup të shkatësive të cilat njihen me emrin grupi shkatësive adaptive, emocionale dhe të sjelljes. Dhe shkatësit këtyre u referohemi me emër kapaciteti vetërregullues. Kapaciteti vetërregullues bazën kryesore e ka në zhvillim në adoleshencës. Do të thonë gjatë kohës adoleshencës, ato nxiten, mirëmbahen, funksionalizohen dhe më vonë internalizohen kur jemi të rritur, që do të thotë po nuk i zonim në adoleshencë, nuk do t'i bëjmë më vonë. Prandaj, mendoj që duhet t'i jepim, t'i japim theks të veçantë kësaj periudhe, sepse përmes këtyre shkatësive ne mundemi në të ardhmen të realizojmë pothuajse të gjitha ëndrat tona të zhvillimit personal, edhe profesional, edhe atij që ka të bëjë me zhvillimin e gjithë përgjithshëm individual. Mund të them që adoleshentët e sotëm, por mund të themi koha në kalimin e adoleshencës, fokusohet shumë në pamjen fizike. Mund të them ndoshta ky është një ndryshim që ndodh, që adoleshentët fokusohen në pamjen fizike, mund të themi fokusohen në fizionomi më shumë se sa në anën psikologjike. Sa ndikon kjo gjë? Mund të themi a vrejnë edhe prindrit këtë ndryshimin? Mund të themi që tashmë fëmija i tyre është një adoleshent. Në të vërtet, ju keni shumë të drejt, adoleshenca karakterizohet me krijimin e imazhit, dhe këto kemi të bëjmë me perceptimin për vetë vetën, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për mënyrën e komunikimit me adoleshentin, sepse ne e dim që bota adoleshenti ndoshta është në themë të gjerë me sipër, dhe adoleshenti është në qendër të saj. Në mënyrë që adoleshenti të validojë se të vërtet të saj gjonat që sillen për rreth tij vlerën të cënjë atribon vetë vetës, ai ndoshta mund të dështojë ti një atribute që janë inteligjenca, domethënë shkaftësitë për të vepruar, shpejtësitë në reagim, ndoshta gjendshmëria të tjera, po zakonisht adoleshentët e kanë pamjen e tyre si paraqitjen e parë të identitetit të tyre. Dhe është shumë e rëndësishme sepse mund në këtë periudhë ata zhvillojnë edhe identitetin e tyre, që do të thotë dhe ndoshta adresa ose libreza por ka të bëjë me paraqitjen e tyre fizike. Dhe ne e premim që në moshën e adoleshencës më së tepërmi fokusohemi tek paraqitja jonë. Duam të dukemi bukur, duam të dukemi të krehur, të ndrequr, të krijojmë përshtypje pozitive, sepse gjatë adoleshencës për ne është shumë e rëndësishme të pranojmë komentet nga jashtë, ato na ndihmojnë që të validojmë vetveten. Çështja ka të bëjë se akoma në periudhën e adoleshencës ne nuk e kemi krijuar një mendim të saktë për veten tonë, sepse është akoma herët, dhe këtë mendim për veten e përmbushim duke marrë mendimin e të tjerëve për ne. Që do të thotë në këtë rrethana ne mësojmë të kuptojmë se të ndërveprojmë me njëri tjetrin, mirë po një kosisht të mësojmë të kuptojmë të kemi vetbesimin dhe vetë vlerësimin që vjen nga ambienti nga jashtë. Prindrit duhet të dinë që është natyrshme që në moshën e adoleshencës fëmijët tregojnë interes më të shtuar të vishën, pak më bukur, të kujdesen, pak për pamjen e tyre. Natyrisht tashti ndryshimet hormonale në trupin e adoleshentit mund të ndikojnë që lëkura e tyre të ndryshojë. Shpesh këto shqetësimet e adoleshentit që kanë të bëjnë me paraqitjen e tyre, mos ndoshta të tjerë ndryshojnë mendimin për ta. Adoleshenca karakterizohet me komplekse të shtuara për veten e tyre dhe për ne është shumë e rëndësishme që këtë periudhë ta bëjmë sa më të lehtë për ta. Si mund të ndikohet që të bëhet me lehtë është duke u munduar që ta zgjerojmë pakës diapazonin e perceptimit mbi vetveten. Që do të thotë, paraqitja jonë është vetëm një fragment i vogël i asaj se na në realitet se çfarë jemi. Ne kemi shumë shkatësi të tjera me të cilat ne mund t'ja dalim shumë më mirë sesa vetëm me një paraqitje dhe në ndërkohë duhet ta mësojmë adoleshentin që të mos jetë si përfaqësor. Që do të thotë, mos të sillet çdo gjë për rreth pamjes, mirë po të mbështetemi tek atributet e brendshme që janë shumë të rëndësishme e që bien më pak në sy sesa pamje, se në këtë mënyrë ata do të prirën të investojnë më tepër tek ato që prirjet që kanë. Dhe është pikërisht ky ndryshim kur na vrejmë se adoleshentët, pse disa prej tyre fokusohen shumë në të mësuar dhe disa prej tyre fokusohen më tepër nga paraqitja e tyre, mendoj që më e mira e së mirës do të ishte të gjinë një mesatare përbashkët nga gjitha këto, sepse në këtë rrethana mund t'ia dalim shumë më mirë. Do të thotë, jo të jemi vetëm me libra, sepse ne nuk duhemi të shkëputemi nga rrethi ynë social, mirë po jo vetëm të paraqitemi ose të kujdesemi vetëm për paraqitjen, sepse kjo pasaj afekton proceset e tjera edukative arsimore, hajde të bëjmë diçka të përbashkët, do më thonë të kemi një mesatare në të gjitha aspektet. Mirë po,
Ne vrem që realisht kjo që ndodhë me adoleshentët në vendin tonë nuk karakterizojnë vetëm Kosovën, kjo është një adoleshenca, është një periudhë dhe cila ka karakteristika të përbashkëta dhe globalisht i përfshin adoleshentët. Ne vrem që ndikimi rjeteve sociale në një par mënyre kanë unifikuar mënyrën se si adoleshentët e perceptojnë vetë vetën, qoftë në Kosovë, qoftë në New York, qoftë në Tokyo. Domethënë gjithkund ne vrem që ata pothuajse kanë një drejt të ngjashme të zhvillimit dhe globalisht pajtohemi që adoleshenca karakterizohet me këto lloj ndryshimesh. Mendoj që patjetër prindrit kanë një rol shumë të rëndësishëm në mënyrën se si adoleshenca kalon ose si adoleshenca perceptohet nga vetë fëmijën, por edhe nga vetë prindi. Cilat janë ato elementet që prindrit mund të ndikojnë tek fëmia? Komunikimi patjetër, por edhe cilat janë disa elemente që ndihmojnë atë ta kaloj këtë fazë në mënyrën më të mirë të mundshme. Është shumë e vërtetë. Tani ne kemi, domethënë, kur jemi të vegjël dhe ne kemi disa karakteristika të asaj që quhen sjelljet prosociale. Sjelljet prosociale është të mësojmë që të kujdesemi për njëri tjetrin. Për shkak të fëmijët e vegjël shpesh herë ndodh që ata mund të ndajnë ushqimin e tyre për t'i dhënë diçka shokut apo shoqes, dhe kjo është natyrshme për aspektin e kohën e fëmijërisë. Mirë, në adoleshencë ne kemi të bëjmë me zhvillimin e karakteristikave të integritetit, që do të thotë, më gjatë kësaj periudhe fillojnë të zhvillohen ndoshta japim karakteristikat e para të empatisë, do të të bashkëndjej me emocionet e tjetërit, të kuptoj më tepër se çfarë ndodh tek të tjerët. Të mundohemi në adoleshencë në procesin të të dëgjuarit aktiv, do të thotë ata mësojnë që të dëgjojnë për të racionalizuar dhe jo të dëgjojnë për me të nisë çka po flasin. Domthon mësohet kujdesi i ndërsjellë, të mësohet vendosja raporteve reciproke. Dhe ne duhet të kuptojmë që prindi është modeli i parë i cili transmeton adoleshentit një informacion të sigurt ose një model, një mesazh përmes të cilit fëmiu mëson ta aplikojë atë për të ndërvepruar me të tjerët. Dhe nëse ambienti nuk i provokon këto zhvillime të sjelljeve të avancuara prosociale, siç e referohemi ne, adoleshenti do të dështojë të realizojë ato. Prandaj unë dua që të inkurajoj prindrit që ata të mos ndalojnë duke punuar me fëmijët e tyre, qoftë në aspekt në kohën e adoleshencës, sepse adoleshentët kanë nevojë që të kuptojnë më tepër për botën. Është më e duhur që adoleshentët të mësojnë nga persona që kanë probleme të avancuar për jetën, sepse ne kemi kuptuar që kur adoleshenti vjen nga një ambient i cili nuk e provokon zhvillimin e këtyre shkatësive, ai do të fillojë të mësojë nga adoleshenti tjetër, që do të thotë mësuar për të mësuar. Po, mirë, po se është burimi i saktit mësuarit, kjo mbetet gjithmonë varet nga mënyra e ndërveprimit të prindit me fëmijën. Ne vrejmë që ndryshimet të cilat vijnë nga familje në familje janë ndryshimet e subkulturave, e vrejmë personat të cilat kanë një prapavit të ndryshme, ndoshta etnike, mire po këto nuk duhet të jenë probleme për adoleshencën, sepse adoleshenti pavarësisht cilës kategori i përket, ose cilës prapabit etnike i përket, apo cilit klasë social i përket, adoleshenti karakterizohet me ëndrat e njëjta, me periudhën e njëjtë të zhvillimit, me karakteristikat e njëjta, dhe ne mundohemi që ti parafrojmë ato krahas kushteve në të cilat ne i kemi, dhe ne duhet të mos mbështetemi tek mënyra se si ne jemi rritur, dhe ta adresojmë ato një histori të adoleshenti, sepse globalisht ne kemi ndryshuar. Dhe prandaj unë i ftoj prindit që ata të ecim pak me kohën në mënyrë që të shohim se çfarë po ndodh në botë dhe të avancojmë pak më tutje mënyrën e stilit të prindërimit që ata aplikojnë me adoleshentët. Përpara, ndoshta njerëzit kanë aplikuar stile të ndryshme prindërimi dhe ne jemi rritur në forma të tjera sepse koha ka qenë ndryshme. Tani ne vrejmë që me kalimin e viteve kushtet ekonomike kanë ndryshuar, tani kemi qasin e informacione që nuk i kemi pasur me herët, interneti është në çdo cep, dhe adoleshenti do si do tjetë në informuar për ndryshimet të cilat ndodhin për adoleshentët e tjerë në të gjitha vendet e botës. Ideja është ne të mundohemi të paktën të krijojmë një model i cili do të jetë i dëshirueshëm për adoleshentin, sepse kur adoleshenti është i prirur të udhëhiqet nga motivet e jashtme, domethënë të bëjë diçka që e kënaqet, dhe nëse raporti me prindin është atë që i afruar, sa që adoleshenti me kënaqësi përfiton nga prindi, ai nuk do të kthehet tek adoleshentët e tjerë për të përfituar diçka tjetër kur mund ta marrë atë nga prindi. Do të flasim për aspektin e integritetit, edukatës dhe çdo gjë tjetër që mund ta marrim në këtë kohë. Prandaj të prindit që ata të jenë të komunikativ sa më tepër, që të kenë një model të mirë për sjelljes me adoleshentët, dhe në veçanti të dëgjojnë më tepër për të kuptuar dhe jo vetëm për mendisë që adoleshenti flet, sepse edhe emocionet e adoleshentit dhe përvojat e tij janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e tij apo të saj.
Disa prej shoqërive që lindin në kohën e adoleshencës zgjasin përgjithmonë. Disa prej tyre ndoshta janë thjesht të periudhës edhe nuk zgjasin shumë. E dim që një adoleshent i rrethuar, mund themi, me shoqëri të mirë është një hap para, ndërsa ai i rrethuar me një shoqëri që ndoshta nuk është stabile për momentin, indikon atij në gjendjen emocionale patjetër, por edhe në mësime nëse po flasim për shkollën. Si ta gjejm këtë baraspeshimin në shoqëri, sepse dim që shoqëria është një pjesë e rëndësishme e jetës, jo vetëm për adoleshentët, por edhe për njerëzit e rritur dhe të gjithë ata që jetojnë dhe marrin frymë në këtë botë. Kështu që mund të themi sa ndikon edhe si të gjejmë këtë baraspeshimin. Në realitet shoqëria është familja jonë e dytë. Duke pas parasysh që është shumë e rëndësishme, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për ta bërë zgjedhjen e duhur. Në shoqëri, ne shpeshherë dhe pa vetë dije, e fillojmë dhe i aplikojmë sjelljet të tjerëve në mënyrë që t'i përkasim një grupi të caktuar. Dhe varësisht se cilat janë vetit të cilat grupi i aplikon, nëse ne eventualisht priremi që t'kemi një shoqërizim me ta, ne do të fillojmë dhe t'i aplikojmë ato veti. E për të arritur deri tek zgjedhja e duhur, kjo është roli kyçi i prindit, i cili nga familja e hershme punon me fëmijën për t'interpretuar se çfarë prindi mendon dhe konsideron që është e drejtë dhe çka jo. Cilat janë normat sociale që prindi aplikon dhe cilat janë ato të cilat fëmiu mund të vendosë që t'i aplikojnë në të ardhmen, cilat janë sjelljet të cilat aplikohen nga grupi i caktuar, sepse ne shohim fëmijët se ka një repertoar të sjelljes të cilën familja nuk e aprovon. Domethënë dhe në këtë aspekt ne vrejmë se prindi ka një rol të jashtëzakonisht të rëndësishëm. Mirë po, kur ndodh kjo divergjencë ose ky ndryshim shumë i madh në mes të prindit dhe fëmijut, atëherë kur komunikimi nuk është vendosur në mënyrën se si duhet. Atëherë kur fëmiu përdoret vetëm për t'i plasuar informacione apo adoleshenti dhe nuk merren parasysh ndjenjat apo përvojat e adoleshentit, atëherë adoleshenti nuk do të ndjehet të dëgjuar. Dhe kur adoleshenti nuk do të ndjehet të dëgjuar, ai do t'i marrë vendimet vetë. Dhe ndonjëherë ne vrejmë se prindi a fillon bërë në kohë, thët papit mas ka ndryshu si edhe adoleshentit, ka rënë suksesi në mësime, po shoqërohet me një grupë fëmijësh të cilët prindi mund të mos i aprovojë ata, dhe kjo ndodh për faktin se prindi ka dështuar që ta kuptojë merret këtë lloj ndryshimi. Ndërsa kur flasim me adoleshentin për këto ndryshime, adoleshenti thotë se e vetmja vend në të cilën është ndjerë i kuptuar ka qenë shoqërimi me këta fëmijë. Çdo të thotë, ndonjëherë një rol të cilin dështojmë ta përmbushim, ne mund ta përmbushim të tjerët. Dhe për këtë rrethon, ndoshta hapi më i sigurt do të ishte që ta mbajmë këtë kontakt të afërt në mënyrë që ta parandalojmë një ndryshim i cili mund të mos jetë edhe shumë i pëlqyeshëm nga ana e prindërve. Prindi luan rol të jashtëzakonisht të rëndësishëm në këtë aspekt, mirë po natyrisht që edhe adoleshenti shpeshherë priret që të ketë një grup adoleshentësh me të cilët mund të argëtohet pak më tepër. Tani ne vrejmë se argëtimi patyshim që shumë i rëndësishëm, se njeri u zhvillohet edhe përmes lojës, edhe përmes ndërveprimit social, mirë po duhet të dimë se çfarë lloj argëtimi është ai. Ne aktualisht jemi duke rritur në një ambient i cili ka rreziqe të shumta dhe një komunikim i afërt me prindin mund të ndihmojë adoleshentin të marrë vendimet e duhura për jetën e tij apo të saj. Dhe në këtë mënyrë, kur ata bëjnë zgjedhjet e duhura, ka shumë mundësi që shoqëria e tyre të avancojë apo të jetë mundësi e shoqërie përjetshme. Ne vrejmë që shoqëritë se do të mbrenda adoleshentëve si një shoqëri të cilat me shumë gjasë mund të ndahen me vonë gjatë jetës për një arsye, sepse ato kanë të përbashkëta vetëm shkollimi dhe interesat aktuale. Mirë po njeriu duke u rritur i ndryshon edhe orientimin sigurisht për karrierë, vendosin në fakultet, mirë po edhe interesat mund të ndryshojnë me kalimin e kohës dhe do të thotë mund të mos ngelen me ato pikat e përbashkëta të cilat na kanë mbajtur bashkë me një tjetrin. Mirë po në adoleshencën e bashme, eventualisht mosha 18 dhe 19, ku akor ne futemi në studime, atër mund të ndoshë është rria përjashme. Unë e fatë këtësisht nuk socializohme me mishë të shkollës pilore dhe të mesme, mirë po kam qenë 19 veçarë, kur kam hynë në fakultet dhe të viti i fundit e adoleshencës, dhe ata e në shokët e mi dhe shokët e mi atë përjashme. Që du të thotë kjo me dëvërtit ka qëndruar, dhe ka qëndruar për faktin se ne kemi pasu interesat të përbashkëta. Fushën e studimeve, diskutime që janë bërë për këtë çështje, të arriturat tona akademike, përvojat e ndryshme të në aspektin e zhvillimit profesional, e pasaj mbi çështje të tjera është edhe socializimi me në të gjitha konditat e tjera sociale. Mund themi që periudhat më të bukura është kalimi i shkollës fillore në atë të mesme. Edhe mund them që ky kalimi
është po aq i bukur, është edhe interesant, sepse është një fillim i ri për adoleshentë dhe të gjitha ata që e bëjnë këtë proces. Si ta kalojnë në format më të mira të mundshme këtë procesin e kalimit nga ndryshimi i shkollës fillore në atët e mesme, sepse dim që shkolla e mesme patjetër që ka ato mund themi dinamikat e veta, ka kërkesat e veta, kështu që si të menaxhohet ky kalimi nga shkolla fillore në atët e mesme. Adoleshentët kur të bëjnë kur e përfundojnë shkollën fillore dhe kalojnë në shkollën e mesme, ata kanë ose ballapaçon në shumë pikë pyetje. Dhe është një periudhë anksioze në jetën e tyre, se ata nuk ata kanë mund të themi është pak pikëlluese sepse ata e kanë vërtetë tani vijimin e klasave me shokë dhe shoqet me cilët kanë qëndruar 9 vjet bashkë. Ndërkohë që ata janë duke hyrë në një rast të ri, zakonisht shqetësimet më të mëdha të adoleshentëve janë ato se kanë dëgjuar që shkolla mesme është shumë e vështirë. Dhe ndoshta kjo nismë bëhet pak e vështirë akoma pa filluar mirë. Në të vërtetë, unë dua që ti inkuroj në mënyrë që ta bëjmë më të lehtë këtë proces. Ne duhet të dëgjojmë dëshirën dhe prirjet e adoleshentit. Prindërit ndonjëherë prirën që ti përmbushin motivet e tyre përmes fëmijëve të tyre dhe kjo gjë e gabuar sepse ne duhet ta respektojmë individualitetin e njëri tjetrit. Prandaj adoleshentit duhet t'i krijojmë mundësi të zgjedhë edukimin që ai ndjen që është më i mirë për ta bërë, sepse kur adoleshenti ka gisht në marrjen e vendimit për edukimin e tij, ai apo ajo do të jetë më e gatshme që t'i kontribuojë pozitivisht. Që do të thotë ne inkurajojmë adoleshentët të kuptojnë që shkolla e mesme nuk është më e vështirë se shkolla fillore, sepse ne mi duke shkuar nga një gjë më e gjeneralizuar në një gjë më specifike dhe pastaj akoma më specifike në studime, që do thotë po orientohemi drejt një rrugë e cila është e mbështetur në prirje tona, dhe duke pas prirje, ne mund të jemi të gatshëm që të marrim më tepër angazhime, sepse ato shkojnë krahas shkatësive të cilat ne i kemi. Kur adoleshentët kalojnë në shkollën e mesme, adoleshentët në shkollën e mesme karakterizohen me një vojë më të shtuar për të socializuar, dhe shpeshherë pyetja e tyre është se tash si kemë vepruar ne çështë me gjithë shokët e shoqëtë të reja. Mirë po kjo shqetësime me vogën në këtë moshë, sepse se cili adoleshent që kalon në shkollë ka këtë pikë pyetje, që do të thotë ata janë shumë të gatshëm të lidhen dhe të ndërveprojnë njëri tjetrin. Andaj, periudha më e mirë do të ishte kur adoleshentët nga shkollat të caktuara kanë ruajtur marrëdhëniet e tyre sociale dhe bëhen bashkë për të kaluar në një ambient të ri, sepse një njohje sa të vogël të jep një motivacion të ri për të vazhduar me tutje. E dyta, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që ne, meqense i dim shkatësitë që kemi, po orientohemi në një rrugë në të cilën ato do t'i avancojmë akoma më tutje, dhe në këtë rrethan ata do të ndjehen më të sigurt që mund të performojnë mirë që nga fillimi. Një armik shumë i vështirë në adoleshencë është prokrastinimi apo kur t'i shtyjmë obligimet tona me idenë që ne jemi të zgjuar dhe mund t'i dalim, padyshim që po, mirë po jo gjithëherë inteligjenca e kompenzon materialin të cilin ne do të duhet ta dinim. Që do të thotë ndonjëherë njerëzit ose adoleshentët nga shkolla fillore me rezultate shumë të mira kur kanë kaluar në shkollë të mesme u kanë ndryshuar rezultatet, kjo vjen si pasojë që ata kanë pasur nevojë të shtuar të socializohen me të tjerët, mirë tani këtu na përfshihet një eufori derisa kemi vendosur rrethin tonë social, mirë po është më nëndësishme që ko pas kohë të kujtohemi për obligimet tona të cilat neve na përkasin. Në adoleshencë, tani ne ndjehemi më të rritur, kemi nevojë pak të dalim më tepër, të shoqërohemi edhe jashtë shkollës me shokët dhe me shoqet tona. Prindërit duhet ta mirë kuptojnë këtë pjesë, dhe ndoshta rigiditeti ose aplikimi një stili prindërimi që është më i vështirë në raport me adoleshentin nuk do t'i kontribuojë raporteve në mënyrë pozitive. Ne duhet t'i njohim nevojat e adoleshentit dhe të reagojmë krahas nevojave në mënyrë adekuate, që do të thotë me mas. Adoleshenti duhet të mësojë të ketë nocionin e balancit, për shkak se në këtë mënyrë edhe do të mund të argëtohet, mirë po në të njëjtën kohë nuk e humbim vendosinë që kemi ndaj obligimeve tona që na karakterizojnë tutje. Që do të thotë, socializimi që kemi ndër anë të parë, njohja e shkatësive të cilat lidhen me edukimin që ne po vazhdojmë në shkollën e mesme dhe sigurisht në mbështetje që do ta marrim nga ambienti, komunikimi i mirëfillt do të na ndihmojë neve që sa më mirë të integrohemi në këtë mes. Mund të them e dua dal tek një pikë që ndoshta gjithë adoleshentët e kanë. Adoleshentët mundohen të gjejnë, domethënë, profesionin. Mund të them është një shtytje mjaft e madhe dhe disa prej tyre edhe e përshpejtojnë këtë procesin. Ndoshta disa nuk kanë një përgjigje specifike, disa e kanë gjetur, mendojnë se e kanë gjetur dhe ndoshta ndryshon nga rruga. Si të gjejnë profesionin e ëndrave, cila është mënyra më e mirë për gjetur një profesion adekuat për individin?
Dhe kjo është një pyetje shumë e zgjuar për faktin se ne kemi shumë special ballafaqohemi me adoleshentët se kanë regjistruar një fakultet dhe e brejnë që nuk është fakulteti që ne kanë dashur. Mirë, po mund të jenë prirur të udhëhiqen nga motivet e jashtme, që do të thotë nga shokët ose shoqet se ku kanë shkuar, nga të se çfarë mendon familja që do të ishte më mirë të studiojmë, dhe ne duhet të kuptojmë që vendimi për të zgjedhur për një profesion është një vendim jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse do të përfundojmë duke bërë diçka që ne eventualisht mund të mos ne hapshëm knaqësi. Ne, kur të hymë në shkollë në mesme, ne du të kemë diçka të ditur. Vetëm një çështje, se a jemi të orientuar për shkencat matematikore natyrore, apo për shkencat sociale, gjuhësore. Do të në momentin që bëhet këtë divizion, pastaj, nga viti i dytë i shkollës së mesme, ne duhet gradualisht të fillojmë dhe të mendojmë për profesionin që eventualisht ne mund ta ushtrojmë në të ardhmen. Kur të afrohemi tek viti i fundit, domethënë përpara përfundimit të klasës së 12, do të ishte rekomandueshme të bëhet një vizitë psikologu në mënyrë që të bëhet vlerësimi për orientim në karrierë. Në këtë mënyrë, ne mund të shohim karakteristikat e personalitetit të adoleshentit dhe profesionet potenciale me të cilat ato mund të përputhen shumë mirë dhe pastaj arrim në një pikë të ngushtë ku mund të jenë 2 ose 3 profesionet të cilat mund të përzgjidhen në fund arrim deri tek përfundimi i saj. Që do të thotë, duke pas parasysh që profesioni është shumë i rëndësishëm, duhet të jetë konform shkatësive që i kemi, konform prirjeve natyrore që i kemi dhe konform mundësive që i zhvillojmë në tutje për të mbështetur. Atëherë është shumë e rëndësishme që të kalojë në këto procese për të arritur deri tek përfundimi i saktë, që adoleshenti pasi të di saktësisht të orientojë drejt një pikë kapacitetet e veta dhe ju të ndalë dhe të mendohet më mos në shtaj kam përgjithë në gabuar. Duat ju falenderoj në radhë parë që na pritet në zyrën tuaj, këtu dhe ku bëhen mund themi vizitat të ndryshme, por, para se ta mbyllim, duan një mesazh nga ju për të gjithë adoleshentët, por gjithashtu edhe për të gjithë prindrit që na ndjekin. Unë dua t'i bëja ftesë të gjithë adoleshentëve të kuptojnë që sfidat me të cilat ata përballen tani, të cilat mendojnë që nuk do të jenë të përfunduara, ato do të ikin shumë shpejt. Unë dua t'i ftoj adoleshentët të kuptojnë që tani ata janë duke kaluar pjesën më të bukur të jetës së tyre, ta shijojnë sa më mirë, por ta shijojnë zgjuar. Unë dua t'i kujtoj adoleshentëve që puna që do ta bëjnë sot do të jetë një punë për të cilën ata do ta falënderojnë jetën e tyre. Dhe dua t'i ftoj të gjithë prindrit që të qëndrojnë më pranë adoleshentit, sepse në këtë mënyrë ne do të kemi një kohezion, një lidhje më të mirë dhe sigurisht do të parandalojmë çdo gabim që mund të na vijë në të ardhmen. Prandaj duke uruar shumë shëndet, adoleshentët urojnë shumë punë dhe të argëtohen më së miri. Ishte knatësi. Knatësia ishte imja poshtëm. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Ju qëndroni me ne sepse gjërat të mira po vinë. Bashmiru pafshim nga unë, Rudina.